Herë nuk ka vend unë që të besoj kurtit uh, saj përket faktit se a do të kemi shqecime ose jo. Për Kosovën do të dojtë flisë kurti, por me që ka katë shumë pabesi e munges totale demokracisë, demokracis, vështirë se mund të besoj që së të kemi shqecime. Për ishja e mardhenjeve me shtetet e bashkuarat Amerikës edhe Alat, sankcionet nuk janë favorin e Kosovës asë në aspektin kohër, sepse Kutin kemi e zgjeri... Kurti të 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 zgjede që të kështja raporte. Pani, unë, unë kam qenë zë vend së edhe kam qenë deputat i Levizis vëdvendosje, kam dëgju pa fund premtime nga Zoti Kurtit, cilat uh, nuk i kam po të realizu, për kundraze, janë thyër ato premtime. Atëherë nuk ka vend unë që të besoj Kurtit uh, saj përket faktit sa do të kemi shqecime ose jo. Unë në këtë moment i besoj qëndrimit dhe asoj që farë ndërgjoj nga ambasadori Amerikan. sepse për Amerikan flet ambasadori Amerikan. Dërso për Kosovën do duhet flet të kurti, por me që ka ka shumë pabesi e munges totale demokracisë, atëre vështirë se mund të besoj që s'duhet të kemi shqecem. Plus që e, të kthejmë ku isha duke thënë që zgjedhen në shtetet e bashkuarat Amerikës dhe zgjedhen parlamentin e Europian, do na balafacojnë me një situatë krej tjetër për aso që ne kemi sot. Në unë, kemi një rritje të ekstremit nacionalist në Europë, një tendens të rritjes atje, dhe potencialisht kemi edhe rikëdhimin e Trump në administratën e shtetët bashkurat Amerikës. Kjo i bie që Kosova të mosket, si të themi, hapsirën e manovrimit të nje që ka sot me administratën në administratën e Amerikës, presidenti Biden, i cili ka një memorje institucionale dhe një lidhje direkte me Kosovën, dhe një numër të njerëzve të caktuar të cilët po ashtu në Parlamentin e Europian e kanë të qartë, e patë me rezolutë të... Po, pikrështë, ku kërkohet një qasje e re në dialogun Kosovë-Sërbi, gase atë të thuët që pëjhumbët kredibiliteti edhe bashkimit të Europian. Që unë mëndoj që është gjë e mirë që Parlamentin është duke tani, Këta njerëz për disa muaj nuk do tjenë më atyë. Dhe unë nuk mendoj që kjo rezolutë është fitore e kurtit. Kjo rezolutë është qasja e Parlamentit e Europian në Kosovës, që nga koha e Ibrahim Rugovës e vazhdimësis së uh, përkrajës të Kosovës nga parlamentarët e Parlamentit e uh, Europian. Dhe thotë, nuk duhet të mburëmi e të heqemi se kjo rezolutë ose për përkrajë e Parlamentit e Europian ka një sërdje. Jo, ju kujtojnë rezolutat e vazhdushme për liberalizimin e qartë e vizave. Unë jam i knoqër që Parlamentin Europian po kërkon drejtësi e qartësi edhe për bajnësken, sepse është shumë e rëndësishme të bëhet. Por a do të ndodhë kjo, varet nga ekzekutivit, varet edhe në... Vërët të jarët në firjet që t'hiqen masat e bëjës të e Kosovës. Po, po unë nuk mendoj që komendodhë kjo punë. Jo nëse vazhdojmë me këtë loj të qasjes edhe të fjalorit fragmentues e përplasës me shtetet bashkuarat Amerikës dhe bashkimin e